Pranvera e shumë pritur me plot një gjyra e shie e kam bëritur tashmë. Të gjithë duham të dukemi mi po ashtë bukur sa vetë stina. Por cilat do të jenë gjyrat e modës për sezonin Pranver verë 2018. Klaudia Jashari, feshioniste në qytetin bregdetar të durë, si tregon se pranvera dhe vera nuk do të kenë kuptim nëse nuk shkëlqen. Kjo është motoja që do të shoqëroj kohën e ngrot të këti viti dhe të gjithë janë dakort me këtë padyshim. Si vjetë janë në mod lullet, si gjovit, që nuk kanë një këllullet nga moda, janë lullet borë, si të shovim të kjo fustani, fustanet e gjata, mm -hmm. si kjo fustani këtu, si vjetë kemi në mod këmishat, fustanet që janë me shpatula jashtë, vijatë, uh, Gjura vjotë së preferojt, në pranë verë kombinojt më shumë, është qikë gjurë që nuk kombinojt kolaj, mm -hmm. po që me një gjaket vjotë, me një paltaka ka njudë, mu të kombinojnë shumë bukur, si gratë, si gocët e reja. Mm -hmm. Uh, pantalonat e gjëra, si vjetë kanë edhe një tendet shumë fundit thekët, të këfustanet në fund edhe të këmëngët, vijat, pikat, Njërat e lërmishme, prezenca e luleve në mas do të jenë dy nga ersyet që ku shdo mund të ndryqoj duke të nduar të gudzoj. Gjdo vajza po grua e cila do të përpi të jetë sa më e kombinuar për gjatë këti sezoni, duke uveshur me lule e njërat të shumta, duhet me pa tjetër të ketë edhe prezenca në aksesorve për të dukur më me fines.